Na transmetohet nga Hudhaifa. Gjithashtu transmetohet e njëjta thënie edhe nga Ebu Darda radiallahu anhuma. Thot iyyakum wa khushu'an nifaq. Tha keni kujdes, ruhuni prej frik respektit të munafikve. E pyetën shokët e vet dhe i than, faqila lahu wa ma khushu'in nifaq. Tha ban me na tregu se çka është me pas frik respekt, apo cili lloj i frik respektit është prej frik respekteve të munafikve. Qal an tara al jasad khashian wal qalb laysa bi khashi'. Tha prej frik respektit të munafikve është që me pas trupin e ati që paraqitet sikur se i friket Allahu, qëndron para Allahu, fal namaz, agjeron, krin haxhin, ketë këto i ban para Allahu. Mirë po, than zemrën e ati nuk ka frik respekt dhe nuk ka frik të Allahu së përnëtar. Po ashtu një hadith që transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtu shokve të vet dhe i tha, o ju vlezër, ta keni dëshirë me ditë për një njeri që vjen ditën e gjikimit me namaz sa kodrat na file, me agjerim sa kodrat na file, tha me sadaka sa kodrat na file. Tha Allah, pastaj ati jas gjeson këto vepra dhe jam ban plun dhe nuk ja pranon. A keni dëshirë o shoktemi të dini se prej cilit loj ashki njeri që Allah nuk ja pranon vepra të ati? U përgjigjen shokteve dhe i than, po ja Rasul Allah, na trego cili është njeri që Allah nuk ja pranon ibadetet ati. Thash ai cili kur të ngelen vetmi me Allah në vet, tha i ban haram dhe nuk e ka dro dhe nuk i frigat ati. Pra Allah i dashën musliman, dije fort mirë se nëse njerës të shiqojnë pamjen e jashtme, Allah ta shiqon pamjen e mbrëmshme para se ta shiqoje pamjen e jashtme. Allah shiqon që shka ken zemrën ton. Allah subhanahu wa ta'ala ashtë aji cili shiqon qka ka mbrëmësin zemrës ton. Për këtë arsia Omeri radiallahu an, këta dashti me ja për cilë shokve të vet, kur një dit hini në gjami dhe e pa njonin duke fal namaz, e kishte ul kokën fund shumë në namaz. E Omeri radiallahu an dashti me tregu se frik respekti, droja Allah dhe vaçmëria nuk është në uljen e kokës. Për ata ju drejtu ki personi dhe i tha, ja sahibur rakabe, irfa rakabe tek. Tha o ti që ki ul fort kokën të posht, tha ngrite kokën tanë. Lejse l'khushu fil rikab, innema l'khushu fil kulub. Tha të frik respekti dhe vaçmëria nuk është në uljen e kokës, po dhe vaçmëria dhe frik respekti është në zemra. Pra Allah subhanahu wa ta'ala aja është aji cili shiqon zemrët, dhe Allah është aji cili dëshiron qine para se të ndojmë me i përmisu pamjet e jashme ta përmisojmë zemrën ton. Kale l'imamul Gjunejdi, dhe gjë Allah i dashën musliman që ka thot gjithashtu imam Gjunejdi. Imam Gjunejdi thot, el khushu të dhullulul kulub li allamil gujub. Tha i cili don me ditë se qka frik respekt, do me thonë me ju për ull, me ju për ull dhe me ju shtru në zemrat ati që nuk im shefët as një send. E ati që nuk im shefët as një send ashtë Allah subhanahu wa ta'ala. Po ashtu transmiton nga Aisha radiallahu ta'ala anha, kur një dit Aisha radiallahu ta'ala anha e pa një grup njerëzve të cilët hetëshin me nga dal, hetëshin nga dal të kujdeshëm, hetëshin shumë nga dal. I pyti shoqet e veta ishar dhe i tha, kush janë këta njerëz të cilët kanë kën aqë të kujdeshëm në ecjen e tire? Tha janë këto i badet gjit. Atëra ishar radiallahu ta'ala anha dashti me ja kuptu këti në njerëzve se nuk ashtë devoqëmëria në hetje, po devoqëmëria para se tjetë në hetje. Devoqëmëria ashtë në zemër. Para ta ju drejtu shoqeve të saj dhe i tha, kene Omer ibn al-Khattab, ishte Omer ibn al-Khattabit, idha mesha esra, tha kur hecte shpejt, wa idha kale esma, kur fliste unë dhe gjënte,
وإذا ضرب أوجع ذكر مشنت ومالي ظلمت وإذا أطعم أشبع ذكر شكنت غبت وكان هو الناسك حقا كيشت أي إبادتجي داشتي عائشة رضي الله تعالى عنها مي ترقوك جث مسلمان مي بو سلام سدوات مريا فريق رسبكتي أشنا زيمر كنا سنيريو إفريقت الله تكون أشنا وتمي edhe më shumë se sa kur është në mesin e shokëve të vetë. Nëse Allahu ne ka dronë gjdo vend, i frigët Allahu së përnë ta, shiqon dhe të në thonë për gjdo dit, të përmison zemrën e ati, dhe pronë, afronë Allahu i badet, me gjitha ta frigët se po hudhët në gjennëm, ki është ai cili e ka pas dronë Allahu së përnë ta, e nuk është ibra dhe mësim, nuk është alamet dhe shenjë, ai cili hec nga dalë, apo ai cili nuk flet shumë apo kështu me radh, po ai cili e respekton Allahun është më shumë ai cili ka devotshmërinë në zemrën e ati më shumë.